Mirdita, sërish të jemi në këndin e guzhinës, zjo me mëtësëna. Ja pra është një kënaqësi të rinisim këtë ditë të dytë së bashku për të gatuar një recetë shtëpie. Si që nisim ditën e parë me një recetë profesionale, ku gatuam një peshë në 2 minuta, sot ne do të bëjmë një tavë shtëpie, që do të thotë, kemi zjedhur një turli shtëpie, kemi zjedhur mishin e pulës, kemi marrë trashën e pulës, erzat mix, borxhelok, kopër, madanoz, dy speca, kemi një kungu, dy speca me ngjyrë, një jeshili të kuq, si zakonisht ne kemi në shtëpi, kungu, patlloxhan dhe domate me ngjyrë. Kemi zgjedhur domate të verdhë, domate të zezë, domate të zezë, por gjithë mish ka vërtet një shije vërtet tepër të këndshme. Kemi domaten e verdhë dhe domaten e kuqe si zakonisht. Ndërkohë që unë parë se të vendosesh në transmetim për të hapur këtë ditë të sotme, unë kam ndezur furrën me temperaturën 250 gradë, sapo ne që t'i japim një strukturën produktit tonë, domthonë gjelës tonë, dhe pa humbur kohë nisim në radhën e parë të punës. Atëherë më ndiqni hap pas hapi. Nxjerrim në tavën që do i vendosim këtu të gjitha në furrë dhe nisim. Me mishin e pulës, siç thashë pak më lart, fillojmë e qërojmë. Ja pra, heqim radhën e parë të punës. Siç thashë pak më parë, kam ndezur pas se të fillonin transmetimin, kam ndezur furrën me temperaturën 200 gradë për të dhënë strukturën dhe fillojmë me mishin e pulës. Ja pra, ditën nxehta jemi në këtë ditë shtatori dhe mendova për të bërë të turli me ju. Ja pra, heqim. Ja, sa më pak mish të mundemi. Kjo është e radha parë e punës. Vendosim mishin, e presim. Mishin e pulës. E presim në kubike. As shumë të mëdhaje, po as shumë të vogla. Atëherë. Shtojmë vajin. Në të gam. Dhe zimzjarin. Me zjarë të gatashëm. E qëmë të zjarë tjetër, njësë. Dhe, ndërko, ne fitojmë radhën e punës tjetër. Ndërko, mishi pulës është duke jo ka urdisur. Fitojmë radhën e punës tjetër. Dhe, domatën do t'ja shtëmë në fundë farë. Fitojmë me patlloxhanin, fitojmë me kungujt, fitojmë me kungujt, me specat. Atëherë, me kujdes, fitojmë pak fundin. Nërkohë fillojmë me kungullin, e që dhe marrëm një pjesë të kungullin. Si që kemi kungullin. Dhe kungullin është një nga perimet që bëhet me njerë për gjithë fjumicë. Bëhet tepër këllarë. Një pjesë të kungullin e kalemi kungullin. Dhe me patlloxhanin. Janë të lara më përpara. E ndajmë patlloxhanin. Me kujdes. Dhe me patlloxhanin. Shkoj pra, sa thjesht. Thjesht duke zbatuar radhën e punës dhe procesin teknologjik për gjithë zonjën e jetëre, gjithë shka bëhet në mënyrë rekord. Në mënyrë rekord. Ja, pa, do su, gjithmonë ku më thonë si gatuhet ka shpesh, po është shumë e thjeshtë për gjithë miqë. Pasi duke ndjekur radhën e punës, procesin teknologjik, çdo gjë bëhet perfekt. Atëherë fillojmë me specin e kuq. Është një gjë verore, pasi perimet janë të shumta. Specin e kuq. Marrë me spesin tjetër. Si që kemi, i kale dhe spesin. Marrë me spesin një jeshil. Jaba, një gjellë verore që ju shumë mirë, për gjithu janë visa, po me mish pulle. Ndërshimi e se ne të bëjmë me mish pulle. Jabim një kaudisi. Të letë.
Ja, për, sa e thjesht. Ja, për, to janë një nga recetat që ne kemi mësuar në fillim, në hapat e parë. Dhe tashmë e kemi bërë gjithmonë me mish viçi, po falë eksperiencës e gjitha këto të dashur mish. Unë kam menduar për ta qenë me mish pulës, pasi ka dhe kosto më të lehtë, edhe në një supermarket që na kanë ngelur të duhet të, ne mund sa jemi gjellën e shpisë. Unë jam duke gatuar për një person këtu, dhe dy persona që po t'i vëmë nga pak. Dhe thjesht vendosim mishin e pulës në fillim, patogjanët kungujt, në fund fare, ne do vendosim domate. Domate për mos të ruajtur të ngjyrën domates. Dhe vërtet, erëzat e aerit në fund fare. Ja, dhe një kaordise, e thjesht. Atëherë, me kujdes, sa këto kaordise, ne marim domatet, fillim me domatet. Një recetë e thjesht, dy domate të zeze, dy të verdhën dhe dy të kuqe. Vërtet një recetë tepër e shishme, tepër e kollajt për të bërë nga ju, zonja e zotëri që jeni duke na ndjekur në këto momente. Na shkruani në Instagram, zgjohme në CN, çfarë recete ju keni dëshirë që ne të gatuajmë këtu dhe ne jemi të dispozuar në dispozicionin tuaj për t'ju dhënë vërtet recetat që ju keni dëshirë për t'ja gatuar. Dhe kush do kishte dëshirë, ne mund të ftojmë në studio që të gatuojmë bashkë me ne. Në kanin tjetër. Thjesht me pak vaj, sa më pak yndyrë, për gjithë mishin, sa më pak yndyrë. Yndyra tepërt na jep kolesterol e gjithë ato. Ne gatuajmë me pak yndyrë. Thjesht. Ka ardhur momenti, pasi kemi dhënë me zjarrin e fort, shkopa, zjarri është maksimum, me zjarrin e fort, japim strukturën produktet e mishit, ne i edhim ujë dhe i vendosim në furë, në fund fare, ne i edhim dhe erzat. Erzat janë gjithmonë si pas dëshirës. Unë si kushtë njëmë përqenë të gjitha erzat, po nga pak nga gjitha. Burziloku, kopër, majdanozi, mund të njështoni pak në gjithë. Kur duke hedhur të gjitha bashkë, përftojmë vërtet një recetë tepër të këndshme. Ja, po, duhet të tregoj dhe njërë për gjithë që sa bu keni, me të rekomandën tuaj keni ardhë në MCN Televizion, në zgjohu në MCN. Ne jemi këtu në rubrikën e negative me Shef Kernaj, unë jam Kernaj Beshiri, kam vite që kam eksperiencë pune si shef kuzhinier dhe në televizion, jam duke gatuar një tolli vere, po me mish pule, me gjërat leta, dhe luksi im është që të gatuajmë edhe me domate, me kolorë, me domate të ndryshme. Në dhava punës ishe, oda mishin e zhvesha mishin, bëra në ndarën anatomike, zhvesha mishin, i oda vajë ulliri të tiganit, dhe fillova duke kaordisë mishin e pulës, pasi mishin do më shumë se perinë. Mishin pulë është i vetë një mishë që nuk mund të hajt i gjatë, pasi me mikrobe dhe ti nga kërëm direk e njime ose diaretë të nashme. Dhe pasi kam edhe mishin e pulis duke ka ordisu, shtova kumbullin, më pas shtova patogjanët, speci, në jeshirje, speci e kush, tash për kardu momenti për t'i vendosur domaten. Kemi zhjithu 6 koka domate të mdhaja, janë domate me farin porti për të përdua në sera tona, dhe këdhem ka ordisin e tyre. Dhe domate. Më t'a bëja dhe me salcë domatesh, po për të qëllë sa më, si që ta është një tulli verore, ne ngatuem me domate. Në të ishtojmë tashme dhe krypët, edhe duhet të them dhe për hedhin e tiganët, për gjithë ju amdisa, zotëri që në amdishni, gjithë mën ku hedhin tiganën, dhe të hedhin të zjarë, jo të kalion të të hedhin tiganën, pasi, për zjenë, eliminojmë lukën, dhe kjo nëzërë, ndërko tiganën është në nëzëci, dhe hedhe të ganën që shëbën për përzirë. Ate, edhe momenti për t'i shtuar krypën, piperën e zi, dhe do t'a stofëm me stofim qëhet për ne e zihem. Kemi dhe ujnë, për t'i edhe ujnë.
shtojmë ujin, tash më pas kemi erë të gjitha procedurat. Mishin e pulës në fillim ose aromën. Kemi shtuar mishin e pulës, kemi shtuar kumullin, patollxhanin, dy specat jeshile të kuq, pasi dhanë një kaudisje. Të mirë shtuam domatet me ngjyra, për kolor dhe për shije të ndryshme. Dhe pasi kemi erë dhe kripën piper të zi, kemi shtuar ujin. E lëmë për të zje, pas e tigani ka marrë, kemi punuar me zjarë të fort. Dhe duke punuar me zjarë të fort, të gjithë ju miqë, çdo produkt piqet nga jashtë, për brënda është i pa bërë. Dhe duke zje pak, duke vendosu dhe në furë, unë kam ndezur furë me temperaturë 200 gradë, e kam qërë të 220, dhe duke dhe në ato strukturën dhe ruajm të gjithë vlerat ushqimore, të çdo produkti që ne kemi në tigam dhe gjella jonë del vërtet tepër e shishme. Ta që ka arë momenti, si që përle putë të zje, do të vendosim e temperaturën 220 gradë dhe e vendosim këtu, këtu i kemë zjarë. Nga pra dhe kamë e ka të thjesht për të fokusuar. Dhe direkt e vendosim në forë. Dhe kjo sa merë për strukturën e saj, sa merë ne fillem me radhën tjetër të punës. Heqim tiganën. Dhe fillem me erëzat. Lirën dhe fëmë. Fillem me erëzat mix. Erëzat dhe shtojmë në fund fare. Dhe shtojmë në fund fare për marrë shqie në tyre. Ndërkohë marrim erëzat si shqytash. Kemi burzilokun, kemi koperin, të janë erëzat e mija të preferuar, për gjithë të miqë, si që thashtë dhe pak më parë, erza mix. Ne të ndihim të gjithë aromën erza. Shtëm të, marim brazilioku. Ndërkohë sa grim erzat, gjela jonë është duke bërë, temperaturën e kemi 220 gradë, mbi 200 gradë, marim e dërnozim. Dhe i krim sa më ime të jetë e mundur. Në ndishtni, zio me mëcenë, do të meni vërtet informacion nga receta nga më të ndryshme, nga receta profesionale, nga receta për shtëpi, dhe vërtet do të shikoni një ndryshim vërtet perfekt në nëse të ndishtni këtore, do bëni këtore receta që ne nga tuajmë këtu në Chef Krenari. Më shkruar në Instagram, në Facebook, që recete keni të shirë, dhe unë jam në dispozicion për ty që më pranjush me idet e mija. Atërë, si që kemi marë burzilokun, koprin dhe madanozin, fillem i grit. Në basi i grit, sa më imi të jetë mundur, atërë ndërkohë sa turlia bëhet në furë, turlia verore, bëhet në furë dhe ne imi duke grirë. Erzat mix, me erzat mix mund të bëni dhe qofte. Mund të bëni dhe qofte në shpinë tuaj, pa problem fare. Mund të bëni dhe qofte të ndryshme. Mund të bëjmë qofte me mish pule, qofte me mish viqi, të grimë thjesht, ne do t'i bëjmë në ditët në vijim gjithë shka, dhe ju vërtet keni për të parë. Në çdo gjë të bëhet live këtu në syrin tuaj. Ndërkohë dhe erzat i kemi gati. Ne do zgjedhim dhe pjatën. Ja, kemi marrë një pjatë. Shumë për qa pjatë, një pjatë të re, të stilit të ri. Kjo pjatë shërben për krudo, shërben për risotto, shërben për tatarët e peshku të mishit. Në më është një pjatë e kove të fundit dhe ne këtë të nëzirë me një tulli me mish pulje verore të moderuar. Jo me ato tomatet e rënda, jo me mish të grije, thjesht mish i pulis është i letë në të ditë nëzeta dhe erëzë. Nërko shofim, dhe në qa momenti ka vajtur, shofim që edhe pak, edhe pak dhe kjo përfundon,
Lutëm kamës ta fokusoj. Shko vazhdo gjë ështu në syrin tua. Ma dhe doreza. Shko. E lëm për 2 minuta. Atëre, pare se ne ta nxjerrim dhe ta servirim të recetë, një recetë e shkurtër e thjeshtë, unë dua të t'ju shpjegoj edhe një recetë për gjithë ju që nuk na keni ndjekur që nga fillimi. Kemi marrë mishin e pulës, trashën e pulës, e kemi qëruar dhe kemi prerë, kemi hequr lëkurën, kemi hequr kockën, e kemi prerë në copa dhe kemi vënë në tigan me vaj ulliri duke kaurdisur. Ndërkohë kishim ndezur zjarrin, tiganin dhe fillon duke kaurdisur. Ndërkohë sa mishi filloi duke kaurdisur, pasi mishi i pulës ju e dini që duhet të bërë patjetër, duhet skuqe, duhet zier, pasi ne na krijon ka mikrobet e tij dhe nuk hahet i gjatë. Ndërkohë sa mishi u kaurdiste, ne morëm kumbullin, morëm patogjanin, morëm kumbullin e prem, morëm patogjanin e prem, specat dhe fillon duke hedhur rrat pas rrat. Odhe në fillim kumbullin, odhe në patogjanin, specat dhe fillon duke i kaurdisur të gjitha së bashku. Më pas morëm domatet me ngjyrë, morëm domaten e zezë, se është një risi, është një fare huaj dhe kultivohet në vendin ton. Kjo domate e zezë është fantastike, ka një shije perfekte, domaten e verdhë dhe kjo fare importi dhe domaten kuqi që ne kemi zakonisht në shtëpia tona, që edhe kjo një fare importi. Dhe i preva dhe ndërkohë i jashtova në tigan të gjitha. Pasi kam shtuar në tigan të gjitha, duke i kaurdisur me njëtje, shtova kripën dhe piperin e zi, dhe pasi ato morën kripën piperin e zi, i hodha dhe ujë që ato të zihen. Fillon duke zihen pak, dhe më pas i vendosa në furrë. Ndërkohë sa ato ishin duke, në si që pak dhe ju, që ne kontroluam deri ku ka vatur, me temperaturën 220 gradë, ne morëm erzat mix. Erzat mix ishin madenos koper brëzilok, i përzihem të gjitha në mënyrë të barabartë, dhe tashme që ne do të servirim, do të vendosim të dhe me mamë të lukës të do të nëzirim. Atëre, marim dhe drasëm, kemi drasëm, marim drasëm, dorezëm, çdo gjë. Me kujdes, shtojmë erzat mix. Erzat mix. Dhe japim një të përzirë. Mishit të pulës, patogjanin, kungullit, shko pra kungullit. Kungulli është 3 çerek i bërë, 3 çerek dhe çerek usaj, dhe sa ne po e përzihem, bëhet. Pasi ajo ha vetë e vetë nga nxehtësia. Specat janë të bërë, speci ha dhe i gjatë në salatë. Në më thënë, është një vërtet një truli me plot vlera ushqyese. Në më thënë, një truli që patogjani, kungulli, speci të bëjnë ashtu pure, duke rritur vlerat e veta. Se shumë mirë mund të bëja, të leja akoma në furë, por zjodha për të bërë. Shikoni dhe mishin e pulës që të jenë transparent me ju. Zonja zotri, shikoni pra mishi pulës, është bërë tërsisht. Eqe, dhe me kujdes e servirim në pjatë. Shqipër duhet. Ja bërë, të gatuaj me vlera ushqyese, për gjithë ju mishi. Me vlera ushqyese, jo pa vlera ushqyese. Atëre, me kujdes, marrë një pjatë. Edhe me pak lëngu në sajtë. I vendosim në mes të pjatës. Marim patogjanin. Domatet. Shkopra. Sa pak ndenjë në furë, thjesht duke zbatuar procesin teknologjik dhe gjithë shka erdi dhe u bërë. Ja pra, një gjendë fantastike me plot vlera ushqyese. Atërë, me kujdes, marim pak nga lëngu. Ja shtojmë përsi për gjellës.
Ja pra, kjo ishte turlia që unë sot përgatita për ju, zonja e zotri. Si që thash dhe pak më parë që rada punës si që shumë e thjesht, mishin e pulës e zhveshëm, e ka ordisin dhe të gjitha perimit i shtuam në randë, në fund fare edhe në domaten, duke e ka ordisur, kriti per pak ujë dhe e vendosur në fund me temperaturën 220 gradë. E vendosur më këtë taftu dhe të gjitha perimit u bën në mënyrë në kohë korekte, thjesht duke zbatuar procesin teknologjik. Ishte kënaqësia ime që ndava këtë ditë sot me ju, miru takofshim nesër në të njëjtën në orë dhe me një recetë ndryshe, që ndryshon në programin e emocionës. Mirupafshim.